U bën 16 vjet prej se u përrua shtatorja e Shën Terezës në Prishtinë. Që nga ajo ditë, ky plak me plesë për kujdeset çdo ditë që kjo shtatore të mos dëmtohet. Të fshi ka 30 ditë, 50 ditë, kush me zë shumë shi, asum ka të tyru. Pos, vëlleti jem, fjall me mi e se Nën Tereza u shumë ujtë me ditë. Edhe sët për hatër të Nën Terezë, në ka vyt, në u ka gjithë, për mi format në zhuri. Në shem falenderimi për angazhimin e tij vullnetar në mirëmbajtjen e shtatorës së Shën Terezës, Don Lush Gjergji, plakut Faik Sefa, i ka përgatitur një dhuratë. E kam gjetë këtë portret të cilin e kam dhuratë e dashur prej miqve dhe dashamirve të mi, sot dëshoj t'ja dhuroj ati, se dhurata e dhuruar është më e bukur dhuratë. Angazhimi i Sefës ju ka rënë në sy edhe bashkat vetarëve tonë në SBA. Ai një grup shqiptar amerikanëve këtu kanë mbledhur një shumë të simbolike diku $1000 me iniciativën e Anton Gjokës dhe shqiptar amerikanëve, të cilët do të jenë në vazhdimsi, jo për ta paguar mundin e Faik Zekës, Faik Sefës, por për të dhënë një kontribut sa do të vogël për shenjë respekti tina. Prandaj falenderojmë vëllezërit Gojçaj, të cilët kanë pru këtë statun shtetorën e Nën Terezës këtu dhe kontributin shqiptar amerikan, të cilët gjithmonë do të kujdesin. Ky mendoj se e përfaqëson në mënyrën më tipike dhe karakteristike shqiptarin. Shqiptari çka mund dhe çka di të bëjë nuk kursehet, dhe ky shpirt i mirësijës, i barëmirësijës, i nderimit dhe i falënderimit duhet të kultivohet. Angazhimi vulletari Faik Sefës datohen qush në vitet 90, në kohën e masave të dhonshme serbe. Ai vulletarisht pas një kompenzim në atë kohë, e kishtë dhonë për shfrytëzim shtëpinë e ti për Fakultetin e Filologjisë të Universitetit të Prishtinës.